Prokuroria e Përmetit po përgatit kërkesat për masat e sigurisë ndaj tret arrestuarve të parë të aksionit Meshgorani, mes të cilve gjendet edhe gazetari e botuesi Henri Çili, së bashku me avokatin Ilir Korbi. Por siç bëhet me dije, Henri Çili ka mohuar të ketë patur dieni për gjithçka dyshohet nga prokuroria, që mendon se ai po ndërhynte që gjykata e lartë të shqyrtonte në 50 dosjet e para edhe çështjen e të dënuarit Arbion Aliko. Por gjatë seancave pyetësore të mbajtur nga oficerët e policisë gjyqësore, mësohet se Henri Çili ka deklaruar se nuk ka kryer asnjë shkelje dhe se gjithçka është tërësisht e manipuluar. Por këto do t'i kundërshtojnë në momentin e dur, ka shtuar më tej gazetari Çili. Megjithatë, prokuroria mendon se Çili ra në përgjime kur ai komunikonte me kunatin e tij Gazmir Ajdini, i cili vëzhgohej pasi fliste në telefon me vëllezrit Breza. Dy vëllezrit i kishin shpëtuar një aksioni antidrog në datën 31 tetor, ku ishte bllokuar 68 kg hashash dhe i kërkonin Ajdinit mbështetje logjistike për të lëvizur me automjete. Kjo ka sjell futje në përgjim të tij në vazhdimin e jetimit të nisur në shtator 2019, që si fillim kishte referuar për monedat false vetëm Arisid Çolen, Xhevair Sejatin, Edmond Halilin dhe Elision Dinën. Në një rast, njërit nga të dyshuarve, pretendon prokuroria, ju kapën 3.350 euro, që dyshoheshin se po përdoreshin për blerje droge, për kundrejt 800 eurove kilogrami, por që më pas e gjitha u anullua, pasi cilësia e drogës ishte e keqe. Çili sipas prokurorisë shfaqet në një episod përgjimi duke folur në telefon me Gazmir Ajdinin dhe thot okej, pasi sipas përgjimeve, dyshohet se ai kishte kërkuar një funksionari të drejtësisë gjykimin mes 40 dosjeve të para të Arbion Alikos. Por se kush është funksionari, nuk ka ende një reagim nga prokuroria, që në dokumenta citon se ka dyshime, që takimi të jetë kryer në datën 14 janar 2020 në një hotel në kryeqytet. Të pyetur nga Top Channel për detaje të mëtejshme, jo zyrtarisht organi akuzës tha se gjitha kjo është një keqkuptim, pasi nuk ka asnjë raport vëzhgimi që Çili të ketë takuar një funksionar të drejtësisë dhe as përgjime konkrete, por për këtë disponon vetëm një bisedë telefonike të Çilit me kunatin e tij. Sidoqoftë, e gjitha kjo është ende jo zyrtare.